Në shpërdhej të kurbinit po ndryshon në rrjedhja e lumit Droj që kalon pranë fshatit. Goryret që zjasin për vitesh nga marja inerteve ka sjell erozionin që nuk ka kursyer as rrugën e fshatit, duke lënë të izoluar dhjetra banor. Kryeplaku i fshatit Vath për Myrta thotë se përveç rrugës, erozioni po dëmton dhe objektet si shkollën apo banesa. Rrugën pothuajse ka qenë jashtë përdorimi, rrugën kryesore të fshatit ku 60-70 shtëpi kanë mbetur të izoluara. Por po i afrohet edhe objekteve, si shkollës, ambulancës. Vetëm nga marrja e inerteve, lumi, shtrati i lumit ka po ndryshon rrjedhën e tij. Rruga e fshatit shpërdhet ka kapacitet për mjete të vogla, por kamionet e ngarkuar me inertet lumore kanë kaluar duke shkatruar. Kjo rruga ka kapacitet për autovetura, për mjete të vogla, ndërkohë që këtu buz lumit kalojnë kamion të mëdhenj, barrierat në shtratin e lumit, marrja e inerteve në mënyrë totalisht të pakontrolluar. Në stinën e rreshjeve, lumi Droj bëhet problematik pasi jo pak herë ka dalë nga shtrati, duke përmbytur kryesisht tokat bujësore, ndërkohë që edhe barrierat e dikurshme janë shembur nga furia e ujit.